sot, sot premte ora 6, Top Albana Radio. Mirëmbrëma gjithë dhe miqtë pasor, takohemi si çdo të premte në Top Albania Radio me Big Five, Edi Manushi. Mirëmbrëma Glend, Redi Jupi. Mirëmbrëma. Lorenzo Emini. Mirëmbrëma drejtori. Zim Sinemati. Mirëmbrëma. Me çfarë doni të fillojmë sot? Ta fillonim njërë me orën e sakt që na vjen nga ajo që ora di shumë mirë. Është 6:07 minuta ose 18:07 minuta. Dhe vjen nga Verde Watches. Mos harroni dashur miq, në Shën Valentin dhuratat vazhdojnë edhe me ora simpatike për të dashurat dhe të dashurit tuaj. Kështu që Verde Watches është vendi ideal për dhuratat dhe firmat janë më prestigjioze. Unë sot do shkoj për një Hugo Boss. Ti Lorenz, për çfarë do shkosh? Ngjeli duke ndruar. Jo, jo ngjeli duke ndruar, ai ngjeli duke të fituar ty. Ai është një hap me vonesë ndaj teje. Ai është duke të ndjekur ty. Si gjithë ne, çfarë po ndodh me ty Emin? Pse në mod je më përpara se ne? Manush, them do unë ku do shkojmë rreth pastaj pas emisionit. Pse merr Redi ti? Pse? Është mandi boss. Pse u bë Redi me ty? Pse u bë Redi me ty? Jo, pa ai miku që na ka ftuar në Superbashkët. Apo jo, kjo ka qenë ora që ka kapërcyer orën Zyserane. Mandi boss. Ja, ju keni kaluar ora në një emër tjetër. Mos bë gallace. Duhet të thuash tamam firmën e orës, qofse ke. Po jo, mos është ora, është orë prishur i them. Ai është sakt 2 ditë. Është rregulla. Jo, më di për sa. Po nuk është person, më thonë, ne jemi mandi boss. Okej. Qa s'ka ndodhur këtë javë? Ka filluar Champions Liga, Europa Liga, skandali i Barcelonës. Në Shqipëri qa s'ka patur? Kur shoh ato skandale tani në Shqipëri jam duke t'lule. Manchester City mundi Arsenalin, kështu që me këtë doni ta fillojmë. Unë them ta fillojmë çik ndryshe sot. Sepse sot një ikone sportit botëror si Michael Jordan feston 60 vjetorin. Dhe Gzimi ka dy gjëra për thënë për Michael Jordan sepse është një i apasionuar mbas basketbollit të Jordanit dhe i Chicago Bullsit në sektorin 10 sidomos. Sektori jot gzim. Nuk është sektori më. Nuk pasoj të them disa kuriozitete të vogla. Edhe sektor shumë i bukur. Michael Jordan është sektori i gjithëve. Është vërtet, është vërtet. Jo, si Pelja i përket gjithëve. Si Michael Jordan i përket gjithëve, Shumar i përket gjithëve. Jan ca sportista që shtrihen në kohë në hapësirë në gjithë llojet e sportit. Emri i madh. Michael Jordan për shembull ka 60 vjetorin, unë do të kujtoja vetëm Michael Jordanin. Megjithëse dhe gazetat e mëdha lexoja se si reagonin, prapë nuk i shpëtojnë asaj pyetjes, që është pyetja më pitja më idiotë më duket mua, nuk e di, qofsha e gabuar. Sa festohet 60 vjetorin Michael Jordan, kush është më i madh? Jordani, Kobe Bryant apo LeBron James? Si bëhet në futboll? Lëre më 60 vjetorin ta festojë ai. Si shpëtojmë? Ai njerëz, si shpëtojmë të jashtëzakonshëm, rindën në ajër, nuk binte në tokë. E pranai thon Jordan Air, ha? Në fakt, Manushi ka thënë Air Jordan. Air Jordan, emri i madh, emri i madh. Emri i madh basketbolli veçantë. Bravo, blende nisi shumë mirë. Ka lezeta nisi kështu. Edhe di kush është i madh ti, Manush, më i madh i fare Kobe Bryant. Çaj nuk jeton sot. Saktë. Po ti si thoshte modeli im ishte Michael Jordan. Nuk doja ti lija gjë pa kopjuar. Dhe kopjoi në mënyrë më fantastike sa e u shkëput dhe nga kopjimi. Po pse ato Lakers natë kohë ndiqnin më shumë, flas për veten time, ndoshta atë skuadër me Shokonil me gjithë ta pse ndiqnin më shumë në këtë basketbollin atyre viteve. Flas për veten time, ndoshta atë rrugë. E di pse më nosh. Të duket se u ke ndjek më shumë. Sepse andej zbatoi më shumë që ishte spoti gjigantëve. E kuptoj. Vend dhe ata fuqishmi të fitonin gjithmonë. Kurse sot kanë dalë dhe xhuxhat që bëjnë ligjin në NBA. Ka 4 kampionate në 8 vite fundi i fitoi Steph Curry, duke qenë vetëm 186, 87. Kuptohet talenti i madh, rrethohet nga njerëz të tjerë, nuk fiton vetëm, por ndikimi i tij. Saktë. Domethënë tani gjatësia nuk është më dominante. Në fakt, ajo që thot Manushi, edhe mua më lidhet. Domethënë ka qenë një moshë e cilën konsumoni shumë basketbol. Jo, u shikoja çdo gjë. Po Lakers aty. Jam i sigurt që edhe ti shikoje edhe olimpiadat. Ai po. Shikoje edhe ciklizëm, edhe shikoje edhe basketbol, shikoje edhe boks, pra ti shikoje olimpiadat, nga gara parë deri gara fundit, ëh. Ciklizëm, muaji olimpiadës është muaji më i bukur. Ciklizëm me një po themi me një etapë 12 orësh, po ti. Se jo, ke. Pra në atë kohë që neve konsumoni shumë sport, pastaj ata kanë Indurain, disi ka pa Indurain. 5 herë ke ajo, ku i triumfit 5 herë. Indurain me kapuçin në dyshe, thotë që në normal. Ka drejt, konsumoni shumë sport atë. Në atë moshë që konsumoni shumë sport dhe unë konsumoja shumë, pastaj vjen bëhesh me selektiv dhe shkon te ato 1-2 sporte të cilat janë ke më shumë kohë. Ora, po folë njëri për këtë finale e madhe amerikane, fal të presë tani. Superbolin. Gjë e madhe, thash të lutem, thash dera ti sari dot. Nuk arrin dot. Ka kush e ndjek thotë që është sport interesant, të mban, ka interes për të shikuar, por
Thash dëgjoj, Avramsi të vëshi top aty të lojë vetëm ajo substancë ajo të shoh. Ajo kishte vetëm dy gjëra interesante që na përket dhe ne, që është ndjekur live nga 180 milionë amerikanë. Edhe shifrat e reklamës aty janë më të frikshme se çdo. Për 30 sekonda ishte reklama ishte 7 milionë dollar për 30 sekonda një spot. Që nga në shifrat e Big Brother. Un kujtova se e vini edhe kush vetëm mikrofon u flet mirë gzim. Kam mundsi ç'a ndodhi? Dëgjoj se ç'ai bën përsipër ti. Sa është reklama, sa është kjo. Un kujtova se do thoshte që pjesa më e bukur ishte kur këndoi Rihanna. E di ajo që këndoi Rihanna, ti shkon me legët. Ku se edhe ndërpremëret. Por duri kthyer prapë ajo që po thojë është që un basketbollin për shembull e kam lënë te Michael Jordan. Pra aty e kam lënë te Chicago Bulls dhe me atë peshën e famshme që fakt ishin 6 se ishte Tony Kukoc që ishte 6, ata ishin 5 plus 1 gjithmonë. Pra se ka qenë gjithmonë. Çfarë ishte Tony Kukoc ai lojtari? Ka qenë lojtari i 6 më i mirë në NBA gjatë një 3-4 sezone rresht Tony Kukoc, sipas atyre. Dhe ne ishim të pasionuar, i ndihmë, shikojmë ato orare të natës. Në fakt kanë dalë lojtar të tjerë shumë të mirë mbrapa. Por mua më ka ngelur do më lejosh rreth të ikit pak vetëm një sekond çer me qapi temën. Ti ikit pak më thellë në histori se ka shumë njerëz që do më kuptojnë që them. Ky i kësaj periudhe është një rikthim basketboll. Se gzimi më kupton këtë. Basketbolli vërtet e kemi ndjekur me Cibona dhe Jugoplastika, me Draža Petrović dhe me ca emra të tjerë të Jugoplastika. Ti i rriti. Jo, them aty e lash. Shumë brava dhe ne kam ndjekur. Po jo më vetëm në atë periudhë. Çdo ndeshje. Këtën Petrović hylli i hershëm i Jugoplastikës të vjetër është Rato Dvordić. Dvordić, po Rato Dvordić. I lashtë se lokomotiva është Nikola Pleçaš. Me mustecha më nosh. Po. Janë shumë talentuar, po ishin brez i hershëm. Aty kanë pas, dëgjoj, me që jemi këtë vjetër më nosh. Grekët shumë mirë, dhe grekët një. Madonë, do të themi gjithë bukur, se ja të regohë vetëm Reddit. Se si harrojnë figurat e mëdha. Afroke mikrofon. Për shembull tani habitet dikush për Rato Dvordić ose Nikola Pleçaš, që si i kujtojnë, po janë njerëz që na kanë lënë gjurmë. I tregoj rreth sot një histori të bukur, ma tregoi një miku im që është në moshë dhaj të madhe. BBC-ja kishte dalë dhe kishte hapur një intervistë për të përkujtuar ndeshje të famshme të 60 casit Everton Liverpool. Dhe dilnin në rrugë manush dhe pyesnin njerëzit dhe gjenin brezin moshat atyre që kuptohet, që i përkiste ajo ndeshje. Dhe vajti tek njerëzit u afruaj dhe i tha, "Çfarë ndjen ta për ndeshjen Everton Liverpool filan vitit?" Pa fol fare u mbyt me lot. Vetëm qante. Kur mori veten tha, "Piun çiku i tha." I tha, "Ai, për çfarë arsye ke tha që qan kaj shumë tha?" "Unë jam portier i Liverpoolit." Ai që pyetse se gjiftë. O çere, vore sa më shumë shohet korrupsioni, aq më shumë shkon ai ke nostalgjia. Kjo është interesante. Ka tendencë për çupshëm. Shkojmë publicitet e pastaj do ju them disa gjëra shumë interesante për Jordan. Rikthehemi në paso në këtë pjesë të parë, po diskutonim pak për Michael Jordan dhe 60 vjetorin e tij. Ka një fakt interesant, Edi, që gjithmonë thuhet pse është ai më i madhi, sepse ai ka bërë disa gjëra për herë të parë. Për shembull, sot mediat kanë nxjerr 5 arsye pse ai është më i madhi. Arsyeja numër 1, ka 6 finale, 6 fitore, 6 MVP. Pra 6 herë lojtari më i mirë finales. Nuk ka ndodhur asnjëherë që njëri të shkojë 6 herë në finale, 6 herë ta fitojë. Dhe ti je më i mirë finales. Po. Pika 2. Është atleti i parë që futi markën globale, pra që ai u bë një imazh marketingu në gjithë botën. Sot firma e tij Air Jordan fiton më shumë se ai që fitonte kur luante vet basketbol. Po. Marka e tij ishte i pari që futi këtë trendin e lojtarëve markë, lojtarëve brand. Pika 3. Ai që shënonte 30 pikë për ndeshje, kishte një mesatare që nuk zbriste asnjëherë poshtë kësaj mesatare në çdo sezon që ka luajtur. Pika 4. Ka qenë një super mbrojtës. Po. Ndryshe nga shumë yje të tjerë të basketbollit, po, që kanë patur shumë pika të forta, shumë i kompletuar. Sulmin goditën, ai ka qenë dhe mbrojtës dhe në gjithë ato vite ka qenë dhe në peshën e mbrojtjes më të mirë të NBA. Dhe pika e fundit, pika 5, që është pika më e bukur dhe që nuk e ka bërë asnjëri dhe është vështirë që mund të përsëritet. Amore, the last shot quhet. Çfarë është kjo? Mbyllja e karrierës me goditjen e fundit. Ai e ka mbyllur karrierën në basketboll, po, me një goditje që i dha fitoren në ndeshjen e fundit 98-ën. Chicago Bulls, Utah Jazz. I bëri një në sekondën e fundit, është ëndra çdo sportisti ta mbylli karrierën ashtu siç e mbylli Michael Jordan. Qofse mban mend, Redi? Mban mend se mban mend. Vizja e fundit të rëqe pas së kohës. Po nuk e di që ishte e fundit ajo. Quhet? Po. Ai u rikthye prap, po, luajti e ke lumturuar, e ke lumturuar gzim. Mbyllja karrierës reale e Michael Jordan ishte ajo finale. Ai përpara se shkonte në baseball. Po.
Jo, ai bëri një shkëputje me bejsbollin. Me bejsbollin? Po mbas që Chicago Bulls u rikthye përsëri në basketbol, shkoi bejsbollin. U rikthye prapë në basketbol. Luajti me Warriors, bëri disa sezone. Shoh një fytyrë të qeshur krahti. Është ajo Exim Cinematic sepse më në fund ai ka gjetë Albanin që ka dashur gjithë jetën, atë intelektualin, atë thellit, atë që ja kraj shpirtin, po qasi po duhet të shpirtit, po qasi për të ndërtuar. Lën urgjent ke Mbappé që të shpjegojë në Juve sa do me Paris Saint-Germain. Edhe ishi Ma, kam një pyetje për ju të katërt. E kemi. The last shot është kjo e Michael Jordanit. Më gjeni the last kok. Last anglisht dhe kok shqip. The last kok. Koka e fundit. Koka e fundit. Gje. Kok që godet dhe ikën. Gimurati. Jo, koka Zidanes. E goditi i Matarazzi dhe iku. Studi më futbol. E vërtet. Është the last kok. E vërtet. Po, ajo koka ose dihet që isha e shqip. Tash se ti kur thuaj, s'mund të jesh gjysë shqip, gjysë anglisht. Mbau në një ligë. Po shqip anglisht. Jo, jo. Po shqip anglisht, kështu është. Po e di. Për dy basketbollistët e famshëm të asaj kohe grek, Nikos Galis. Ky ka qenë ai fakt. E di kur përmendëm, e vërmendëm vetëm gjatë reklamës, se ti u shkëputë një moment. Po e kujtoja rrugës tani që erdha. Niko Galis. Te kam qenë e kam parë live, kështu që. Niko Galis. Biles Redi ka një histori të bukmeqërin ke basketbollit se kemi borxhe. Po, gzimo. E kemi borxhe basketbollit. Falëndim ta thot Redi. Më tha njerëzit dua shpjegim nga Redi ju më bën Mbappen. Më pyesin njerëzit se duhet të një minutë që Greqia ka fituar Evropianin 15 vjet përpara burikosha në çdo lagje. Dhe është e vërtetë sepse dhe në Shqipëri ku basketbolli lulzonte kishte kosha në çdo lagje. Ja nostalgjik. Ato kosha. Ato kosha u kthyn kosha plera më vonë. Ke drejt të vim shaka. Do të shkojmë Mbappe apo e fillon pak me Arsenalin me City. Sidoni, njerëzit mund të thonë që duam se s'bën gjë që kredi jubin por Mbappé. Do okay. Thotë, domethënë e kishin pyetjet shumë sakt. Çam do pse ky Paris Saint-Germain është pyetja e Diubi është për ty nga tifozët e shumë të asaj ndeshje. Është kaq e varur nga Mbappé. Pse ky Mbappé elektrizon skuadrën e tij? Pse ky Mbappé zvoglon Bayern Munich? Dhe Mbappé do luaj 90 minuta ndeshje të tjetër sepse tifozët e Parisit kanë shumë shpresa që për luajtin Mbappé, gjërat do shkojnë në favor të tyre pavarësisht rezultatit keq. Redi Jupi. Atëherë, unë jam i kësaj ideje që Mbappé është një lojtar shumë i madh, i cili ka, domethënë është një nga lojtarët më të shpejtë në botë, është një lojtar i cili vetëm mund të prishë ekuilibrat e kujdo mbrojtje, e pam në finalen botërorit. Një lojtar që shënon 3 herë në finalen botërore në cilën nga kesa e motive është aq e lartë ai edhe bënte atë që bëri. Por ama unë mendoj që Paris Saint-Germain atë ditë gaboi ndeshjen sepse nëse nuk do kishte Mbappé përpara, të paktën të kishte një sulmues tjetër. Pra u duk qartë azi nga të gjithë që loja e Paris Saint-Germain, përveç se ajo nuk është skuadër akoma. Pra nuk është ka lojtar shumë të mirë brenda, por që nuk arrin të bëjnë skuadrën, ë. Po u kthyn ata kur Mbappé, morën kurajë ata morën. Problemi ishte përveç se u evidentuan ata. Kjo më pëlqeu. Përveç kësaj, ai u duk si një skuadër pa maj, që nuk çponte. Pra vetëm me Messi-n dhe me Neymarin, që janë të dy lojtarë shumë të mirë dhe shumë të mëdhenj, por ama në këtë moment të karrierës dhe të moshës tyre, ata patjetër duhet të kenë një pikë referimi, ose të kenë dikë përpara që edhe pse mos këtë cilësi Mbappé, t'i japi thellësi skuadrës në mënyrë që ata shkojnë te zona e tyre e rëndësishme, sepse shikoje dhe Neymarin dhe Messi-n merrin topa 40-50 metra larg portës së Bayernit dhe hyjnë në gjëra të cilat ata nuk i bëjnë dot më. As Neymari, as Messi. Shumë vegjël më dukur. Asa Benfica nuk ishin dot. Asa Rashfordje nuk ishin dot. Asa Kras ishin dot. Por ama, pra, ka ardhur momenti që të dy këta lojtarë, më vjen keq më shumë për Neymarin sepse nuk është në moshën e cili duhet mbështetet patjetër te dikush tjetër. Ka ardhur momenti që këta lojtarë tani duhet menaxhohen me një lojtar tjetër, pra. Këta të dy vet nuk luajnë dot më. Pra ai djalë i ri që kishin futur lojtar shumë i mirë, por dha i humbi në këtë treshe, sepse këta do të ishin dy si ai, do të ishin dy se ai i riu dhe të ishte një nga ata. Në këtë momentin që hyri Mbappé aty vet po të ishin një tjetër, kanë pas shumë motin këta, atë që ishte nga Bayerni ka tjetër. Pra një pikë referimi përpara, që të jepte pak thellësi skuadrës, nuk do t'i bënte punën që i bëri Mbappé, por do t'i bënte punë. Unë duke biseduar me fëmijët me ata të 14 vjeçarë që kam atje, thash shumica janë tifoz me PSG. Prej Messi, prej Neymarin, prej tyre. Edhe prej Mbappé, edhe Mbappé ka ushtrinë, ka ushtrinë shumë, po. Edhe i thashi, çunë i thashëm. Unë jam shumë i sigurt, unë nuk e di si do dali Milan me Arsenal me Tottenhamin, thash. Që Tottenhami mua më duket më lart, thash. Po nuk i dihet asnjëherë se Milani ka atë stofin e vet në Champions. Por ona Bayern e Parisin, unë nuk kam qejf atë, po gjithë ditën dhe gjithë natën Bayern e mund Paris. Po e thënë procesin. Po e mund sepse është më skuadër, ka shumë un Bayern shikoj si fitues të Champions League-s, ë. Për mua Bayern është ekipi për të mundur edhe pse nuk është shumë mirë.
S'është ekip Parisi, nuk është ekip fare. Por Parisi nuk ma mbush mendje fare. Ajo që bëri me Mbappé, Parisi me Mbappé është ekip. Ishte Mbappé është ekip vetë. Dgjoj. Ej, nuk më pëlqeu me fusha. Unë e di çka. Ata lojtarët francezë u transformuan gjithë kur u Mbappé, morë moro Kurajo, vraponi, bëj edhe pjesa e dytë, apo futet pjesa e dytë. Ishte edhe situata lojës, 1-0 për ta. Bayerni u tromb, Bayerni u troq brapa, bodë gabime dorzotë topin. Fenomena i mëlla është influencë shumë e madhe në fush. Po patjetër edhe kjo ky lajmi që Messi nuk do rinovoj kontratën me këtë historinë që ata nuk mund të luajnë dot bashkë. Se thonë që jati i tij ka thënë që nuk do vazhdojmë të luajmë me të them diçka. Pas kësaj ndeshje janë bindur drejtuesit e Paris Saint-Germainit që Messi nuk është më. Jo, i kanë vënë një ofertë. Aq i domosdoshëm për ta. Domethënë ata duan me lezet me shpëtu nga Messi. Sepse me thënë të vërtetën unë e njoh shumë pak se redi futbollin, por unë mendoja që atë ditë u është dhrua Messi më valla. Fut më valla në një nga ata si Koman që kanë stol, që vrapojnë dhe shpërthejnë më valla. Ore, merrni modelin e Benficës po to lojtar janë anoni. Koman është krahu. Po kujtun, jo Koman, si, po them si Koman. Pse mos ka Paris Saint-Germain, mos e di kë kanë sul. Unë habita kur pashë lutë, që lutë Solerin me Solerin u habita var. Manush e ke kësi kokën nga Solerin herë. Se njëjtë me detaje, pa duhet etiketë për ata lojtarë. Gjermanin e ka të Gjermanin? Po që Di Maria, no që. Atë Gjermanin e ka më? Nuk është kush më ke më. Hasler, Hasler. Jo ka qenë Draster, por ka qenë. Draster ne ka. Po kë ka një vit mirë, më ka isur mos tin. Nuk ka lojtarë. S'ka më. Nuk ka më manush lojtarë. Edhe këta që janë si. Sot është zbutuar një shkrim në Verën që një ditë më vonë ai skuadra që është drejt. L'ekip sot është marrë me Neymarin një natë më vonë se Kamerun ndeshja nga një kryetari bordit të një pokerit që bëhej në një hotel luksoz atje, dikte që ai ishte një ditë më vonë luante poker, që thjesht pjesëmarrës të atij lojë duhet të pagojë 10.000 euro dhe ishte i përqendruar shumë dhe ishte manjak i pokerit. Kush? Neymar. Dhe thoshte ai është antar i kësaj loje nga filan vit deri në filan vit. Imagjino, tu mësh atë ndeshje. Mos i ekzistosh pjesë të parë fare. As Neymar as Messi. Një miku im, një burr i vjetër më tha një shprehje të bukur. Si s'kan trup ta kur marrin rrokën tha. Njëri 30, njëri 50 tha. Tash janë fush fare të merr dhe pëdhe për moshë. S'kan zor tha ta kur marrin rrokën tha. Shiko po të shikosh me të vërtetë tani pa të storin e Parisit është me të vërtetë për të vënduar se me nuk. Kë ka sul në klubet me që për njape? Po, i s'fat sa të besim ke neve, ke nuk një dhe shë bërë mire që dokumentohet, dhe për kuritet se për nuk një pasjerit. Në mesfush kam dy ndërime, kam të... Kim Pembe, është Mario, Kim Pembe është lojtari i Francës. Kim Pembe u dëmtua, si shtë në bëtëror. Fabian Ruiz dhe Vitinha. Fabio Ruiz është aji që kanë lëtë me Napoli, po që, okej, është Vitinha portugezi. Këtaja, s'ka tjerës. Taja, pasaj e ndjen të rinjë. Êshtë Juan Bernat, që ka luetur me Bayern. Êshtë mbrojtë i majtë. Pa ishtë mbrojtë, pa ishtë mbrojtë. Pa të s'ka nevoj se kartë në në mendi që ka shumë mire. Nuk janë në zërma për të ruajtur cicine e formacionit. Të një kur e krason dhe... Mi kemi gjedin e Parisit, me dojnë që mund të akthejnë deshe në dytë, si që kanë redit. Bayern? Po. Zero shantë. Shifak, me të kesh ata lojtarë, sepse ajo që tëtë Manushi mua më duket pak rëndur, është mendimi tipo. Do, sepse edhe unë mendoj që Messi, jo e mendoj, po atë ajo është evidente që Messi nuk është më në po themi në atë stad që ka qenë. Por ama, ajo që bëri në botërorën e fundit me një skuadër jo aq të, po themi, jo të kalibrit të Francës, Brazilit etj etj, jo të mbushur me yje, edhe ishte determinant, ishte vendosi shumë gjëra në Messi në botërorë. Dhe unë mendoj që kur vendos në një botëror dhe me Argentinën që nuk është një skuadër aq e mirë saç mund të jetë PSG-ja, unë mendoj që ai prapë mund të hyjë në fund PSG-s, nëse ai nuk ka këto probleme të tjera. Po, ore, se ti nuk do të duhet me Mbappé, nuk do të duhet me këtë. Ne tani se çash Messi as diskutohet, s'ka nevojë të diskutojmë, por tim se ti vetë. Messi me Neymar të dy në informacion dhe çun i ri. Sigurt ishin janë shtër. Ore, bravo për këtë, sigurt ishin dy çuna tri. Kot, po them emra tani. Mi jep çik sulmosin e Benficës ti atë që bogola. Po them Rashford, do ishte para Messit, sigurt ai kishte ajo Paris Saint-Germain në fush. Emra, po elca emra. Të javës, emra të javës. Un po themi gjë tjetër. Un po themi gjë. Kjo është i njëjti. Për shembull, të gjithë shikojnë tani se çfarë bëhet me Chelsea-n. Dhe shikojnë si një dështirë e madhe. Për mua, merkatur më të zgjuar për momentin dhe skuadër më të mirë në një të ardhmë një vjeçare e ka bërë Chelsea. Dhe unë jam në sintoni me atë që po bëjnë drejtuesit të skuadrës. Këtë duhet ta bëjë dhe Parisi. Pra dal nga dal filloi të gjej Joao Felix, Modric, Teatrin Fernandez etj etj. Po Chelsea po kritikon gjithë Evropa më oredi, se po bën vlerë 130 milionë euro. Tani përveç vlerës, ish lekët. Përveç atij Fernandez që është shumë e madhe vlera. Ta shpjegova pse bën vlerë. E ka me detyrim kontratë. Ai do të harxojë aq para. Po kritikon çfarë po për mua
ajo është skuadra e të ardhmes. Ajo është ajo është një skuadër, po jo e të ardhmes pas 5 vjetësh. Se the për vitin tjetër. Po po ta shikosh Parisin, mo Parisi po ta shikosh deformacionin. Çfarë lojtarësh ka tani? Po më mëse Parisi është Sergio Ramos në mbrojtje, që është në ligjë shumë mirë. Po Sergio Ramos 36 vjeç. Donnarumma, po Sergio Ramos i lojtari në mbrojtje. Hiq Veratin, Veratin, vetë Veratin në Spanjë prapë kontar. Solar, Pereira, jo Solar, Soler, Soler, Soler. Jones ka Majta, Hakimi ka Djata. Dio tani. Nuk e ka Majta, Hakimi ka Djata, janë dy lojtarë më të mirë që ka Bayern. Ke Donnarumma e ka Hakimi, ke Donnarumma. Ja gola do të thotë. Si ti mbrojtja të Bayernit pra. E kupton? Mes fushën e ka, këta dy përpara e ka. Unë mendoj që ajo që i mungon, ata bën shumë gabime, siç bën edhe Guardiola këtej, që hoqi dy lojtar, hoqi dhe Cancelon dhe Zinchenko. Po ta shikosh me parë, nuk ka fare. Do humbi dhe Champions League dhe kampionatin, por edhe këta, ti nuk mund të humb, ti nuk mund të heqësh tet lojtar në të njëjtin moment. Pra të heqësh Di Maria, të heqësh Icardin, të heqësh të ishat të, pra. Po pra të shikosh ku ka është ata ndisur Parisin. Po pra këtë po them, ka bërë gabime shumë. Dhe Mesin gjysmë lojtarës vetëm ecën. Kam bërë shumë gabime. Ora ata e din vetëm se kanë financat e tyre, kanë objektive. Vetëm Donnarumma në momentin më decisiv të lanë balë. Duket sikur, më duket sikur po i bini qafë Mesit. A ne sigurisht. Kur shluan të Mbappé-ja i shkotoi Mesin në kampionat francez. Tani në Champions League ka pesë. Në kampionat francez quhet fare ajo? Jo, quhet ajo, po di si. Francë kanë çik distancë. Ka ata kanë diferencë të. Në Champions League domethënë Mesi s'duhet bëj asnjëherë pushim, ishte ditë gabuar për të bërë pushim. Do thonë ai nuk u çfaq pjesë të parë. Nuk ishte, po unë do t'i rëndoja më shumë faktit. Neymar çfarë bëri? Neymar ditën tjetër kishte marrë Messi që sot i ka, është i rekomanduar nga mjeku t'i bëj hapat e kontrolluar në çdo ndeshje. Po Neymar çfarë bën? Ja pra, përgatitet poker. Do presim ndeshjen e dytë. Tani do shkojmë publicitet dhe rikthehemi më pas me Kajet për te futboll. Deri në orën 11 priten ofertat. Do të ndërron 23 me orë. Deri në orën 23 me orën e Shqipërisë. Është Elon Musk, mos gaboj linga. Presim ofertë edhe ai përfletet si mund të jetë një nga kandidatët për ta bler. Por rreziku më i madh është një investitor nga Katari, që rishfaqet Katari, dhe anglezët kanë filluar pak kanë dyshime si mund ta blejë një nga Katari Manchester United. Po mirë se kështu ata akuzohen për drejtat e njerëzit, kështu thonë ata edhe për rusin atje, para para deri në orën 11 do presim se çfarë do ndodhë Manchester United. Dy klube të tjera që janë në vendim që do merret dhe mbaron sot definitiv. Kanë mbaruar Glazer do ta shesin. Sot është dita e fundit që presin ofertat dhe pastaj procesi do vazhdoi deri në prill. Ata në prill për festën e Pashkëve duan në 9 prill duan që procesi i shitjes të ketë mbaruar. Sa të kopsitur ai ka gjëra se kjo është një proces rekord. Tu do të pyesja Redin, aspekti futbollistik e prek sa do pak kjo gjë apo çdo gjë e kopsitur atje, më nuk e ndjen fare futbollistin fut fare çan dollet e sipër. Fare zero. Sa çfarë si ka nuk ka asnjë impakt sepse si ka mos. Siç ishte pasta me inglisht. Kjo është për të cilësh ka pesë. Janë shifra. Ka se po truan pronar do marrë rrogën. Jo. Thash minimalisht një gjë thash, ndonjë ku diu. Nuk do të shoh filozofia vetë, atë është personal për punën rrogë dhe pagesa që ka vërtet marr. Por në përgjithësi ndryshon shumë pak dhe linja dhe politika dhe strategjitë e klubit. E di se punat mund të bëjnë po ato gjëra se janë tifozë që bëjnë. Mund bëjmë një krahasim nga ato tonat fase, e bëm shumë serioze më vetin. E di se duket mu, keni parasysh sa hotele luksoze që bëjnë jug të vendit? E ti sa shumë sa futesh brenda shef tulur kulltuk pronar. Prandaj them. Edhe ai na erën mes tashu i gortet kamarierës. Çfarë bëre kështu të tregoj edhe ty që je pronari. I them kush është ky pronari? Do të thënë ideja është kjo që Shqipëri posu pa pronari, kur them Shqipëri në këto vende, se shijoni, në Anglisë do vetë fare futbollistët ta njohin pronarin sepse kanë drejtues CEO të famshëm shumë fort që janë bursë edhe. Jo, do të them pronari shqiptar i hoteleve është gjë më bezdisme në Shqipëri. Përgjithësi pronarët kanë hasur në vende të ushtrimit. Përgjithësi pronarët nuk shkojnë as në ndeshjet e ekipit. Për shembull, këtë javë kanë luajtur me pronarin e Kardinali ishte event çiksar për të parë një ndeshje. Event çiksar San Siro për të parë një ndeshje. Mësasë nuk shfaqet. Ishte fat, sepse unë jo kam thënë në atë emisionin e me këtë që ishte kjo që patëm në debatin atëre, sepse qëllimi i tyre kryesor është që ta zhvillojnë klubin, jo ta kontrollojnë. Kjo që thot ky, ajo atje, ai do ta kontrollojë hotelin, do ta ketë hotelin, ta ketë të tij, ta kontrollojë, t'ia trashëgojë djalit, të fitoj një status aty në zonë apo në Shqipëri. Të tregoj që është aty. Unë jam këtu dhe jam këtu. Ai është gati të sponsorojë ky klient, ishte te klienti se s'pëlqe. E ka detyrim ligjor, moral, e ka dhe detyrim kontraktual, sepse duke qenë se tifozët do të mbajnë një pjesë të aksioneve, mbajnë një pjesë të aksioneve, janë në bordë dhe janë edhe në bordë, po thënë në vendimarrje, në asamblera. Të pra, këte kanë zgjidhur ata, kanë gjetur ato kançet e tyre në mënyrë se si tifozët janë të kanë mekanizmin, se kjo ndodhi edhe në Spanjë, po bë banale kjo puna. Sepse çfarë bëhet? Po pra, në Spanjë u banalizu gjëja, nuk pati këtë gjë. Ata vendosën fal pak, e bleu Valencën e kinezi, bëri hegemoninë vet.
Unë të ante dreka, si e ka i portugezi manageri famshëm? Mendes. Ante me atë, qas nuk sigurote në për skuadra tjera e raste ke Valencia. A vishverishe, dada vere, u shkëput pra. U degeneru të tifozdiku, dhe ata ka ndalë protest. Anglia e kopsit këtë në gjithë aspektet sa që nuk cënojt as tifozi në të drejtën e ti, në cilësin e skuadrës. Nuk ju një gjëmë, bërë një gjëmë. Kurse, nga Anglia, në Spanjë, që që diferenca? Spanja në këtë aspekt është mafër, nesh, në mentalitet, në mënyrë drejtimi, në kopsit e letrash, Anglia është shumë largë në gjithë aspektet, morë zotri. Ke letrat, ke leku, ke çdo gjë. A shpjegohet kjo histori? Një ka atë histori që ndodhi. Manushe, po vin histori dhe për Anglinë. Do vin edhe për Chelsea dhe për Sevilla. Po vin edhe si Arabi dhe atje, po si Katariu dhe atje. Dëgjoj, Manush. Po Katariu po si sa ish pronar, sepse shikoj se sa shumë. E di kush pronarën pëlqeu Manush më shumë nga të gjithë nga këto pronarët? Më pëlqeu një histori e Berlusconit, dëgjoj këtë ditë. Që thoshën atëra këta për Berlusconin, Berlusconi va kazat. Kujtohet që thoshën rik shpikë. Po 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 po. E tha Berlusconi, "Ore që tikin shtëpi të ikun, kam të dëgjoj herë këta tha, po këncilë shtëpi tha, son kam 30 shtëpi." Jo, disi që puna e klubeve angleze me këto parat e këtyre rusëve apo të katariotëve apo të sauditësh nëse ka kimë dhe çfarë edhe amerikanët do shumë. Kjo është që ata i marrin vetëm parat këtyre dhe i detyrojnë nëpërmjet levave që kanë dhe politikave që kanë që politikat e klubit, ADN-ja, ato se çfarë tifozët duan të jetë po atje. Dhe më kujtuaj një histori në një qytet amerikan, në një shtet amerikan, ata shitën një kull atje, një kull ja shitën këtyre sauditëve. Një kull që ishte simboli i atij shteti. Edhe i thanë ti kryebash bashkiave, çfarë po do na shitë simbolin, thaj, çfarë doni ta? Ta ne morëm dhe një 5 miliarda dolarë. Kula, ashtë aty ku është prapë, dhe nuk kanë gjithë farë, dhe. Po që keni më burë dhe ti marim parat e leta, ata mendoj se bleda do kënë simbolin të, dhe. Kula është po atjetër, ju nuk e kishit, dhe. Neve tani do ta bëjmë dhe vend që mund ta vizitoni, po them, unë nuk është se e ndaj këtë, por kështu e bëjnë dhe anglezët, pra anglezët çfarë thonë, klubin ju aty e keni, neve do t'i marim parat atyre. Dhe ata nuk i lënë ata, nuk i lënë edhe Abramovićet dhe ta me radhë, që ata të ndryshojnë ADN-n e klubit. Ka ndryshuar Chelsea, ka ndryshuar përveç se është rritur nëpërmjet financave dhe hyrjeve që janë bërë në klub, klubi nuk ka ndryshuar në ADN-n e tyre në mënyrën se si janë se çfarë përfaqëson komuniteti. Dhe kjo është e rëndësishme. Klubi i dytë që është në shitje është Tottenham. Chelsea po flisë sikur ka fituar Champions League, jo sikur po të shton. Po fitoi Chelsea fitoi kampionatin. Për Chelsea në këtë vit po thonë. Ritmi morë tani se është ai kollaj. Tani do të vështirë, po është lehtë. Nuk lyti keq me Dortmundin, ëh, unë e pash ndeshën. Liverpooli që skuadra perfekte dhe është në vend 10. Manush. Liverpooli para 3 ditë skuadra më fort. Ai shumë ti thua nuk lyti keq. Jo, unë mendoja më keq. Përse janë lidhur ata? Sepse janë lidhur me fazën e parë, edhe 2-3. Mi po thoni që ekipet e mëdha lidhen, janë të lidhur që në maturitet. Prap. Ekipi i dytë që është në shitje në Angli në këto moment është Tottenhami, 4.25 miliard euro, çmimi që fillojnë ofertat. Lidhet për një indian me pasaport amerikane që mund të futet për ta blerë klubin. E thonë që është një klub me të ardhurat të jashtëzakonshme, ka stadium më të mirë në botë. Po. Dhe gjithçka tjetër. Dhe klubi i tretë është Liverpooli, por procesi i Liverpoolit është një proces më i gjatë. Nuk mbyllet kaq shpejt. Është një proces që pritet të zgjasë një vit. Glendin Albani detyroi pasos ka pyetje për ty. Jemi. Si shpjegohet që tre klubet kaq prestigjioze dalin në shitje në çdo moment në Angli? Çfarë po ndodh atje? Atje ka një shpjegim? Vetëm tre klube janë me pronar anglez sot. Janë klube shumë të vogla: West Ham, Brighton dhe Brentford. Po ashtu edhe Tottenhami, por Tottenhami tani është në shitje dhe shumë shpejt do kalojë në duart të tjera. Që atje po të shohësh në çdo vit ka një shitje, ka një. Po pse dalin tre klube të vëllaja pikërisht në këtë moment? Ka një arsye veta. Ka një arsye mallore. Do të ketë mom lidhje se po. Futën një tre shumë të rëndësishme. Si po mbështymiu që tre klube dalin shitje sot? Po doja, po pse s'do bën përshtypje Manush që plasi skandali Juventusit, plasi i Barcelonës, po plasi City-t? Janë gjithë ekipet të Superligës? Po kjo s'ka lidhje me skandalet. Jo. Kjo e Bentit është çik shpjegim si profesor, po ato janë thellë dhe ato gjëra nuk vijnë këna. Unë mendoj se sigurt që ka një lloj politike. Unë mendoj që ka një arsye tjetër. Ka një lloj. Ka një arsye tjetër më erdhi nga një afërmim, një reflektim që nga një u bë një diskutim me familjar tim për punën e aktivitetit. Ti e tha do i bëj një transformim të aktivitetit dhe kam hapur një diskutim, domethënë e tha dio tha, si biznesa, një biznes ka një djeci nga 20 deri 30 vjet, nuk më shkon më tepër se kaq. Pra këto janë, do të thënë, ka një djetësia e një biznesi. Pasaj fillon të transformohet, ose del në një gjekon. Ose është në shifrë maksimale, ose smerat ka shumë sasot. Glazersat janë viti 20, që janë tani pronar të Manchesterit.
Vini në 10 ose 20. Ai lidh me këtë chart. Këta, do të thënë pra Manchester United, amerikanët e Manchester United. Ka një fazë në cilën ata, do të thënë, futen në një aktivitet, japin një boost, morën 1 miliard, japin një boost, zhvillojnë, bëjnë, nuk kam më, jo, nuk kam më energji, resurse, inovacione, sepse ajo lidhet edhe me kjo vlen edhe tamam me ekonomi tregu, normal. Pra, e merr dikush tjetër, ta çon deri këtu. E merr dikush tjetër dhe çon një etap më tej. Energjia e më energjik, më motivuar. Jo, ka lidhje, mund të ketë lidhje kjo me Superligën, më këtë kuriozitet ka. Mund të ketë lidhje kjo me Superligën. Se çfarë po ndodh kjo vendu si ke Barcelona dhe gjithë këta, e diti që po çojnë ujë në burimin e madh të Superligës. E diti që ajo qelbëzimi brenda si në arenë ndërkombëtare FIFA UEFA edhe ke federatat nacionale lokale është pak a shumë i njëjtë dhe mënyra e korrupsionit është pak a shumë e njëjtë dhe ata që redi i quajnë qaftrashët marrin pjesën e luanit dhe klubeve u ngelin thërime dhe kjo mund të bëjë që Superliga të bëhet imperative.